Zyrtare, bonus për pensionistët në 31 mars. Një lajm tepër i rëndësishëm për komunitetin e pensionistëve në Shqipëri ka ardhur sot nga kryeministri Edi Rama. Në një deklaratë zyrtare nga zyra e kryeministrit, është bërë me dije se të gjithë pensionistët e vendit do të përfitojnë një bonus prej 300.000 lekësh në datën 31 mars. Ky përfitim vjen si një masë mbështetëse shtesë për të gjithë pensionistët shqiptar pas një përjashtim apo kriter përzgjedhës, duke garantuar që të gjithë të moshuarit të përfitojnë nga kjo ndihmë financiare. Vendimi vjen në një kohë interesante politike, veçanërisht duke marrë parasysh që vetëm pak ditë më parë u miratua bonusi i mëparshëm për pensionistët që pritet të disbursohej më 1 mars. Ky bonus i dytë, brenda një periudhe kaq të shkurtër kohore, ka ngjallur diskutime të shumta në opinionin publik dhe veçanërisht në mesin e analistëve ekonomik dhe politik. Shumë prej tyre e shohin këtë lëvizje të kryeministrit si një strategji elektorale të qartë, e dizajnuar për të siguruar mbështetjen e një segmenti të rëndësishëm të votuesve, pensionistëve, përpara zgjedhjeve parlamentare të planifikuara në 11 maj. Pavarësisht spekulimeve për motivet politike që mund të qëndrojnë pas këtij vendimi, realiteti mbetet se pensionistët shqiptar do të përfitojnë një ndihmë financiare shtesë që mund të përmirësojë dukshëm gjendjen e tyre ekonomike për periudhën e ardhshme. Në kushtet e rritjes së vazhdueshme të çmimeve dhe produkteve bazë dhe shërbimeve, ky bonus vjen si një mbështetje e nevojshme për shumë familje pensionistësh që përballen me vështirësi ekonomike. Ministria e Financave ka konfirmuar se fondet për këtë bonus janë siguruar dhe transferimi i tyre në llogaritë e pensionistëve do të fillojë automatikisht në datën e përcaktuar, pa qenë nevoja për aplikim me shtesë. Gjithashtu, ka pasur konfirmim se ky bonus nuk do të ndikojë në përfitimet e tjera sociale që pensionistët mund të marrin, duke u siguruar që ata që përfitojnë plotësisht shumën e premtuar. Po ju, çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.